Kërkimin nga policia dhe familjarët e Leonard Theodori, i njohur si Koçole, dhe Fatmir Sulollarit, vijuan edhe këtë të hënë në Konispol. Ata rezultojnë të zhdukur që prej gati 19 ditësh dhe ende nuk ka asnjë gjurmë prej tyre. Policia ka dyshime se dy personat në fjalë janë ekzekutuar dhe gruposën në fshatin Vrim në Konispol. Motivi kryesor mendohet të jetë shitblerja e një toke, por që nuk përjashtohet as pista për të kaluarën e tyre, pasi të dy janë persona me precedent për çështje narkotikësh. Pashtu mendohet se dy të zhdukurit i kanë njohur mbyesit, pasi në disa pamje filmike televizies së mediave të tyre, dallohet Sulollari teksa ndodhet i ulur në sedilin e parë, duke mbajtur dorën në tavan. Nga pamjet filmike është e vështirë të dallohet shoferi dhe pasagjerët pas, por dihet që targat e mjetit janë greke, të vjedhura në lezhë.